Doctor, na tregoni pak kemi pas një rast pa zakon ku një nën pasi ka lindur fëmijën këtu në repartin ginekologjik të shkodrës dhe pas daljes nga këtë repart për disa ditëve ka kryer aktin më të rënd duke hedhur në ujrat e lumit të kirë fëmijën e vet. Mund ta tregoni pak në lidhje me këtë ngjarje se si erdhi deri tek spitali, si ka qenë lindja saj gjatë periudhës që ka qëndruar në spital, ka shfaqur shenja depresioni apo shenja tjera 32 vjeçare? Atëherë më lejoni që të shpreh empatinë time për humbjen e jetës së foshnjës dhe për këtë rast tragjik, rast atipik mbase për shoqërinë tonë, por megjithatë, për sa pyetni ju, për sa i takon shërbimit të maternitetit Shkodër, unë mund t'ju shpjegoj se zonja ka ardhur në datën 30 e shtruar, ka qenë linja parë dhe është paraqitur në pranimin e shërbimit tonë, ku janë kryer gjithë procedurat dhe në pranim është një filtër që ne regjistrojmë aftësinë e fëmisë. Zonja ka refuzuar ta shkruaj aftësinë e fëmisë dhe që këto kanë filluar pastaj si më thanë, ai vëzhgimi më i mbyllur, si më thanë, rreth saj, më i afërt rreth saj, sepse është një nën që refuzon të regjistroj aftësinë. Ne kemi një protokoll për këtë proces, ku sigurisht kryesoria tek ne është mos neglizhenca nga ana mjekësore, ofrimi i standardit më të mirë të mundshëm, gjë e cila ka rezultuar me një linje normale, linja parë, krejt pa problem mashkull, 3,250 gram, me datën 30 në orën 11:40. Pastaj, zonja ka refuzuar dhe ka shprehur dëshirën që të fillojnë procedurat për ta dorëzuar në shtëpinë e foshnjës 06 vjeç. Duke qenë se ka qenë data 31 dhjetor, ne kemi njoftuar drejtorinë e shtëpisë foshnjës dhe për me fillu procedurat për regjistrimin atje. Sigurisht në këtë moment futet sipas protokollit, futet në shumë në si më thanë, ndjekje të afërt nga psikologja që është e korporuar në shërbimin tonë, e cila ka kryer gjithë procedurën standarde që është për këtë proces. Pra një vlerësim të gjendjes psikologjike, sociale të zonjës dhe gjë për cilën është e dokumentuar krejt në kartelën klinike. Me datën 31 fatmirësisht dhe me datën 1 unë kam qenë vetëm në shërbim 24 orësh dhe me sa kemi mujtur të festojmë për vete, jemi munduar edhe për zonjën dhe çakën nga maternitet të gëzojmë, si thojnë. Gjatë saj kohët, kanë ardhur, zonja ka punuar në një nërmarje në Shkodër të Këpucëve, kanë ardhur disa shoqet saj për ta parë, kanë cjellë rroba, dhurata, bashkë me personelin. Me datën 1-2-3 ka qenë pushim, dhe me datën 4 kanë filluar procedurat për të transferuar në shtëpinë e foshnjës. Me datën 4, zonja ka refuzuar për ta dërguar fëmijën në shtëpinë e foshnjës. Dhe si mas protokollit që kemi, zonja ka nënshkruar një deklarat që unë marrë për sipër, marrë në fëmijës në gjendje normale dhe në kushtet e një vlerësimi që e bërë nga psikologja që ka qenë në normalitet, me rrjedhshmëri logjike, koherencë mendimesh, gjë e cilën e bën psikologja. Është dorëzuar fëmija dhe zonja, ka dorë nga materniteti dhe që në këtë moment më në shërbimi jo nga në mjekësore, pra shërbimi maternitetit, i nuk kemi kontakt me tutje. Pastaj, vetëm kur e morë me vesh të mramë, që zonja kishte kryer një akt të tillë, sinqerisht i jemi njerë të mërzitur, me gjithë dhe kjo është historia që sa në përket maternitetit. Nuk është problem që në mendorë? Ja, nuk ka absolutisht probleme të shëndetit mendor, të sigurisht të vlerësuar nga mjekët në konsult, në hyrje dhe nga psikologja që kemi në maternitet. Gjë e cila është dokumentuar në kartelën klinike. Me 30 kuqon se ka qenë vetëm? Vetëm, po. Dhe nuk është paraqitur asnjë nga familjarët e saj. Në gjendje civile kemi pyetur dhe ka rezultuar që është e vetme dhe banon në Golem. Mërënda normalitetit e vlerësuar. Psikologja ka në gjithë ditën me datën 4 me zonjën dhe me 31 dhe ka rezultuar që është një normalitet psikologjik për ta
marr foshtin, për ta nuk ka shprehur ndonjë problem për mos me marr foshtin ose mos me kanë gjendje për me. Faleminderit.